Më së mërzit, Janus. Jo, jo, së mërzit në une. Pisa fjamë atë. So paska? Ne, lte paska valapet. Një qënë e te dhejt, me qënë e dhejt. Ku, ku, ismet, s'paske gjonë dorë? E, shka me bo, falemdhe zotë i dhash breqet. Jo mërë mirë, po s'ka herë përbune nërvoz, Marjanos. E... Su, lizu shtypin e lajmet e sanët që shtu... Shtu ku se me nga mu, po të ta mërë burja me si këshur ato e lajme, se veç senet këqia për një impi të ne. Shka me bo. Jo mërë të s'ki kur gjo, po për ndokë është përbohë është vetë, kështu ati vezvese. Qajo është, qajo, dhe vezvese, ja pak ati. Që mu se mlunë, kur? Haj, që ka e me këshu kështë. Qa shpejta, e ki, e ki shumë, se thunë ku ka së të mua. Kusha? Kujë, mërë të i hapë që sojnë të të prej. Këta lëshë e marrës, në va? Burë, këtë, burë, burë. Ujë me vitë njërim. Që ujë me vitë, heqë pesë. Ma vitë më shofi, ku shofë tu? E, ujë me vitë njërim, në shola tona që mira, vitë 2011 edhe 2012 në shola në botë ja veti. Po, dhe. Ku shofë tu? Doja. Po. Mama. Po. Boba. Po, edhe doja është, e? Po, pëse? Hec, bre! E një marrë dhe vla! A dhe vla ti më dhomë! A që ujnë njëtë në sopë, ne? Hec! O, hajde! Hajde që tonë! Hajde si me njëtë! Ujtë! E mirë që shë e shë e mirë! E mirë që shë e shë e mirë! Hajde! Ujtë! Ullë! Si e mirë, shë e ki puntë! Në une, në babën e. Ku shumë është? Doja i lindës. Doja i lindës. Doja ku ku do, doja i nusë? Ku? Ku e më doja i nusë? A e mirë. E mirë. Që shpi kalim ti? Në une, në babën e. Vetë? Mirë. Shë bë ti, që shë e mirë. Që mirë, mirë. Ullë, ullë, fazdo. Fiqë fazdo. E, mërë e njësë. Me bo. Dhe më do që të tëjsh. Ma shala. Ti se ki po, alo? Jo, në ku më po. Hajde gëzuar. Gëzuar. Hajde. Oho, e, lëmë të binja? Unë ku kam gjongi, Linda. Qërë, prejtë që të tash. Qërë, që Linda. Pas ka haru. Zemë me shpirt jam. Zemëni? Ha. Të se mora dhe babën? Babën nuk e mora se ke të punu, shë të kina punu gjëzit e një ullot, pak e sa vine dhe qëtër. E shka punën të zemëni? Unë nuk punën ku gjongë. Baba punën drejsh kjerë, e unë e këqyre ja kanë drejsh mirë, delë bëjkruka. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Bafë të mirë. Hëde, të bim për gëzuar. Gëzuar. Hëde eqët. Qo eqët? Gëzuar. Hëde dojnë. U ma shpete bina. Ma shumë mirë. Ata qësim edhe një? Ma shpete bina, po. Doja. Një gëzë u bërë. Edhe herë me dhe zëmëni me shka mirë është ti? Unë e bëqajnus nuk punoj ku gjo, po unë e kom qep mu bo kongëtar, gëmëj, rap, rap. Mirë. Rap. Mirë, dinaj kongë më nga kap neve? Po, është tash e kom qiti kongë të rej, vetë kom qiti nga. Ja? O, e kom shkru. O, sa mirë. Dëllë me ku, pini shef. Anë, anë që shdur, po, po. Pini shef. Qërë? A pëtër me piano? Me piano? Po. A, po, piano, me piano. Di edhe piano shmi më pru, edhe gitarë shmi më prej. Bravo, bravo. Goni! Zëmëni shkrymët, zëmëni lezohet. Je, je. Musmallin përkërkon, kom qef me dojnë, me pira ki, me shoshni, me femë nga plëtë, se jëm fërën me kapuqin kry. Unë kom qef një femë që më bënë me nxesin, që të shpi më hek stresin. Femë nga trenuën ma shmeje e musmallin. Unë këm qef me pimë, me knjash vetën, e ku qonë e nesën me nxesë me kënë shodë e gjoj vetën. Je, je, dhe e shnu këmë shkronë. Bravo, zëmë. A të në qaj? Shumë qaj. Këto këmë shkronë për femënja, për disko. Unë e di edhe hajgore, bëbo. A din edhe në e shtosë me në kanë zuhë? Po, edhe hajgore, kanë zuhë shtosa. A dhe në kanë zuhë, ja? Është në që A për dhemi u galzu ishtë nash? Hajde. Kje, shoni. Që ishtë takëm qitë vetë. Këtë vetë që esë, në shkurin vetë. Shkoj që kjo? Që shto? Balaj unë së di.
Shkosh nga, bab? Unë e dhe jem lërë rrëdhëve këtën e adi. Jo, e ti. Ashtë një da? Jo. A ty shko, doj? Shko është? Majmon nga pashyre. E, ma që zë mëni. Pi kupten një kështë. No, që kërë. Dija për shosha. Po, e? A për dija, për një kalëcu. A ne, për në dhe ne, më në kalëcu. Po. Kujtonja një. Ha, a dini, ku që ka sytë matë mirë të në botë? Ku që ka sytë matë fortit, që shenë? Ne, robota në sëna. Jo, më shfarë roboti. A din, mama? A din, për të patosh? Bob? Jo. Ti le gjënë, ho, hajt, fëllë! Jo, dhe dhe kështu, katë jam gjore me humor me kësi. E, ushë, unë jetë kanë zëjë. A din, ku që ka? Jo. Qeni? Ku që ka? Nak nëse. A di pse? Pse? A di pse? Jo. E? A të mu kalëca? A kini po një e qenë me syza? Jo, dhe. Kuku shakukë, në knaqë. Di e i gore, së shumë di, bëj e i gore. Zëmëni, s'pas në pas gjovë pak më përpora, po të në gjovë ta për masë. Faj zëmëni paska. Nërë, dar zëmëni në fi pak letë, atë i pikem qefta që... Jo, ma që farë leqë tu, u knaqëm me to. Jo, ma që shumë bërë i përbëj ma leqë, pra njerë ti. Kushu paqë. Jo, ma që farë posu një, kom flenë, bo. Kjo shë koka, kjo në knaqë. Kjo pëm kuptejka, për mi kuptejka i gore t'ke. Bravo, t'i kuke i fort. Doja. Isha koka, se përshirë. Doj, këshu edhe filma kate. Përshirë që e zhvillun koka. Po, ushtrojnë une. Ushtrojnë, shpi edhe këshu i filma me vendomin edhe me broslin. Këta dytë ma shumë t'i këshu, këta dytë jenë ma të fort i të mbolë, jenë kënë. Një kënë të fort. I këshu i... Filmat me edhe ushtrojnë. Këta dytë i këshu i ma shumë t'i jemi fort edhe vetë. Qërë, dojë, qërë. Jo, s'ma hajni qëmë, jo, po, s'ma hajni qëmë. S'ma hajni qëmë. E gojë me më ka bëjë qëmë të fashko kërdojë. S'kom qëmë me dure, s'kom dure, s'kom. A po s'oj fortëm, s'oj shpet. A po djetë e unë e qëma, edhe nuk i rash. S'kom bëgë si një, unë ma shakove, që shakove. Ushtoj kate unë, jo, kom qëmë. Sot në këtë dash, në këtë disponua. Qëta është më folje sërëz, a i vendomi më broslin. Po. Ta dhëtë në kohën më të fortit. A ki pojët filmi më vendomi komin, spodën ku të bëjnë. Që që komin. Ha, me kanjop, me kanjop, bravo. Me kanjop, që e ngrejnë kumë, me kanjop. Po, dhe po. Që e bëjë spodën, vendomi. A jo film shumë i mirë. Që e ngrejnë, a thë, ta, ta ki po me shkirë, nga ku t'i pëjnë. Pa që a po këtë filmat edhe këtë qëtë. Edhe me broslin, broslinja kënë maj fort. Ni, zëmëni së shakukë. Go, go, broslinja kënë maj fort. Kuj ka, broslinja që pojët finjë një unë që më shërë shkellim shtu. Po, ma në ki disponu. A ki pojët dekin e lënë. Në ki knash ka. Shkellim shtu i më shërën dekin e lënë. Po, ma po. Bjen e, e vendomi ka po stranet ma tjeta. Vendomi ka anë e kuj, po a ju qua pet. U du të me anë pet. Për mi mytë. E, brosnija ku i kërën e ku i nuk u quaj mu. Nuk u quaj se të anë një fote ka posë. Zimëni a mërzit, ja? E, doj! I fote mërë. Vish, mu nuk ma mërë, mërë e që dek brosnija. Pëse o gjodha? Gjodha mërë, që luaj se i fote u konë qësh me dek, aj. Ha? Aj, konë shumë i fote. E, ti, vish... Mu fjo kam ka dojnë me shti i herë broslinja dhe vendomin. Mi kopa? Po, mu fjo bashka ta. Ku që fatë rejnë ishin bo? Pa, mamo, që shë rejnë ta dytë bashkë. A ti që forë ishin doj? E, ku ku. Zëmërni, zëmërni, forë se ata i film, filma e ta, filma e ta. Kusë ma filma? Filma e ta, në fjëndë. Me e ma këta filma, që lë bukë sa fëtyrë është të në shkelë, ma hunë gjakë, që të ojë, që ta filma? A e prima? Prima A ushtë dojnë? A ushtë për t'i nesën? Jo, më dojnë, unë jem plakë, s'ma dhe në moshë, unë t'ashtë jemi vjetër. Nuk ushtë për ku gjohën? Jo, dhe jo. E, se unë ushtërë edhe me tega. Po, a? Po, dhe me tega ushtërë, babë. E, dojnë, e, a di shu dek broslinja? Ja, e, nuk e di. A di, të ka patosh? Jo, jas. Bob, u kënë të ushtru kratë, e? Po. U kënë të ushtru kratë, e nga që kome të nesë. I ka metë kome të fritë, e Edhe që i shto se këm qitë vetë. Po, bravo, pes që e kishtë të, ku kësha kukë. Në disponej një të nësorë. E, a dini që këmë bo kiameti? Jo, kiameti? Kiameti, e në 2012-shin.
Jo, më. Po më kanë bërë fin, fin badalje me të kanë qitë, që ku më bërë kja me, ku më asë e këtë botë atëm kina me dhe. Po, edhe kalle me të kanë qitë, me një shpi, një një drësit e kanë mytë zotin e shpis. Në shpi, e kanë mytë dekën e kanë qitë kalle me, pa në dy dite kur bërë, që është pa në dy dite në dhe me kanë qitë. Edhe finë më kanë bërë dhe shtonë, që e mysin shtonë. Zotin e shpis e mysin, dekën e, e kanë gjithë dekën e shpi. Pra më mëmë. Shtot? Lemër të kanë qitë, pa dy dite e kumpo, dojnë. Pa më mëmë, në 2012 që në kja me ti. Kuku talenti, që kuku zë më një. Që pa dhondri, lo? Qo njo? Që pa dhondri, lo? Me të një është kohë. U shkaj bua, mamër? Ha? Së njëtë, nuk o mirë, fërë. E, pëjtë një vishë një minutë, a bërë më pëjtë qëtu? Një minutë, dojnë, me shumë zemë. Një minutë. Shumë se unë jam, unë zëmënia jam, unë bërë. Shumë, unë jam, unë jam, unë jam zëmënia. Ku? Shumë se ajgore bënja, ajgore me bënja, dojnë. Zëmën, ajgore me shpirt, ka të minirë. Shumë me smetën që të mërë. Ajgore me bënja, dojnë. E fumë agore që ishë mërë. Bravo, se vishë tipëm i kuptoj që ajgore. Qonja.